Njeriu në dunjo sprovohet me prova dhe vështirësi, dhe me bela dhe me fatkesi. Po mos kishte qenë dunjaja e tillë, nuk do t'ju ngushtoj jetesa në të pejgamberëve të Allahut dhe njerëzve të mirë. Ademi alayhiselam u sprovua deri sa ndroi jetë dhe ja dha amanetin Zotit të tij. Dhe po ashtu Ibrahimin e hodhën në zjarr, pastaj e shpëtoi Zoti e tij. Po ashtu Jakubi alayhiselam për shkak mungesës së Jusufit u mërzi tepër deri sa ju vërbruan syt e tij. Isën alayhiselam e dëbuan dhe mbeti pa vend strehim, kurse Musaj u ballafaqua me Firaunin dhe u sprovua me popullin e tij. Pejgamberi Allahut Azza wa Jall u ballafaqua me fukarallëk dhe po ashtu i ndroi jetë gruaja e tij, më vonë fëmijët e tij, e më vonë edhe migja e tij, e kështu pejgamberi Allahut pati shumë vështirësi. Do thotë që kjo dunjo po mos kishte qenë e tillë, atëherë besimtari nuk kishte për me pas hisën atë. Dunjoja po t'ishte kriju që t'kishte qenë dunjo e kënaqësisë, si që ceka besimtari nuk kishte për me pas në të hise. Prandaj ne shohim mi gjithë se njerëzit sprovohen me sprova të ndryshme. Ndo njërit i vdes i dashur i ti, ndo kush e hum të afërmin e ti. Ka nga njerëzit të cilat kanë sëmundje të rënda dhe shumë vështirësi, disa sprovohen në varfëri, e disa sprovohen me fëmi, disa sprovohen duke mbet pa martu, ose disa prej tyre divorcohen, e ka të qera ose të qertë të cilat mbeten steril, kështu është dunjoja. Njeriu sprovohet në varfëri, dhe sprovohet në pasuri, dhe në shpirt, dhe po ashtu sprovohet përse i përket punës, apo martesës, apo fëmijës së tij. Gjithë këta njerëzi me këto sprova, s'ka fare dyshim se në zemrat e tyre ndjen dhimbje, dhe dhimbjet e tyre nuk janë të vogla, ato janë të mëdha. Kur njeriu ndjen në brendsinë e tij dhimbje, edhe shpreson që atë dhimbje ose atë dhimbje në shpirtin e tij, që t'ia paraqesin dokujt, t'ia tregojë tjetër kujt, atëherë i lehtësohet ajo brendësia e tij, i lehtëson sado pak ato vështirësi dhe i lehtësohet ajo dhimbje që ndjen në shpirtin e tij.